Presidenti Avjosa Osmani do të përfaqësojë Kosovën në Këshillin e Sigurimit në seancën e cila do të mbahet sot. Aty do diskutohet raporti UNMIK-ut. Presidenti Osmani pritet të flasë për progresin, zbatimin e reformave, të drejtat e njeriut, demokracinë, sundimin e ligjit si dhe fusha të tjera me rëndësi për Kosovën. Ajo po ashtu do të flasë për domosdoshmërinë, për drejtësi, për krimet e kryera nga Serbia në Kosovë. Gjatë qëndrimit në New York, presidenti Osmani pritet të takohet e të koordinohet me disa nga përfaqësuesit e përhershëm të shteteve mike të Kombeve të Bashkuara. Nga ana tjetër, Serbia do të përfaqësohet nga presidenti Aleksandar Vučić.